Do demin lagjen zinxhira të qytetit të Gjirokastrës në rrugën Baba Selimi, ku 250 familje për 25 vitesh kërkojnë infrastrukturën rrugore, por dhe ndriçimin. Vetëm 3 kilometra nga qendra e Gjirokastrës, në 25 vite, rruga në lagjen zinxhira nuk një asnjë investim. Siç duket edhe nga pamjet, është totalisht i amortizuar, imbuluar me çakull dhe me gropa. Një lopat, o, një lopat, një lopat duke shtedhur. Rruga skandal, shikoj. Sa bie një shi këtu, bëhet kanal këtu, s'del do të përposhë të dalësh me makinë. Por si të mos mjaftonte, ndriçim dhe ujë nuk ka. As kanalizime, banjat atje lart janë hapura rrugës. As kanalizime, as kanalizime, as drejtë. Katastrofë, katastrofë, 250 familje jetojnë në këtë kushte. Nuk e di se ku jetojmë, xhungël. Xhungël, dhe në xhungël nuk besoj se është kështu. Me gjithë premtimet e bëra gjatë fushatave elektorale, asgjë nuk është bërë. Banorët thonë se nëse nuk ndërhyet, do të bojkotojnë zgjedhjet e ardhshme. Në qoftë se kryetari i bashkisë nuk do vi të ballafaqohet me këtë popull, për votime të mos vinë. Këtu as është vend dorë fare. Kur është vota vijnë, kur duan taksat vijnë, kur kanë hallin e votave vijnë, kur s'ka? Një tjetër problem është se nuk janë vendosur kosha për hedhjen e mbeturinave. Kjo ka bërë që çdo cep i lagjes të kthehet në depozitin e ertesh dhe mbetjesh urbane.